Drejturia e bujqësisë në kuadër të kategorisë për subvencione sot ka ndarë 173 pajisje bujqësore për fermerët Ferizajas. Drejtori i bujqësisë Burim Bajrami ka treguar se ky projekt është për përkraje të fermerëve, teksa buxheti që u shfrytëzua kap kostën e 170.000 eurosh. Është projekt i planifikuar nga Drejtoria e Bujqësisë për vitin 2023, në të cilin kemi bërë iniciimin e procedurës dhe kemi nënshkru kontratën për furnizim me mekanizim të ri të fermerve të komunës së Ferizaj dhe normalisht që kemi marrë mendimet e fermerve për nevojat e tyre të cilat i kanë në zhvillimin e aktivitetit e tyre si fermer dhe kemi marrë në përfundim që të shpërndojmë 173 pajisje duke filluar nga spërkoset, makina mjese, plugj, pjatore, dhe pajisje më shumë të që ka në këtë aktivitet janë frezat 47 sosh prej tyre dhe sot jemi në momentin e shpërndarjes së këtyre pajisjeve dhe të gjithë fermerët përfitues janë prezent në këto hapësira dhe po i montojnë pajisjet e tyre të cilat i kanë fitu dhe normalisht që unë e marrë mendimin e tyre edhe për investimet në këtë vit dhe fermerët janë shumë të kënaqur me cilësinë e pajisjeve dhe me mënyrën e shpërndarjes së këtyre pajisjeve të ta. Normalisht se i njëjti aktivitet do zhvillohet edhe këtë vit dhe do të bëjmë thirrje prapë për aplikim dhe duke marrë përbozë mendimin, nevojat e fermerëve të komunës sonë, do të investojmë në mekanizimin bujqësor që është koherent me kohën dhe i plotëson kërkesat nevojat e fermerëve të komunës sonë. Në këtë projekt janë të planifikuara me kontratë rreth 170.000 euro. Dhe janë 173 pajise, si që thash më herët, po të njëjtën shumë prej 150.000 euro e kemi planifikuar që ta investojmë edhe këtë vit për fermerët e komunës sonë. Këto pajisje u mirëpritën nga fermerët, si pas tyre këto kohë është më e lehtë me rresh me bujqësi, pasi pajisjet po alecojnë shumë punën. Kjo është hera e dytë që përfitojnë nga drejtëria e bujqësisë, e Ferizajt, kam përfitue plugun 3 vesh, përshëndes drejtorin e bujqësisë Burim Bajramin, njëjtë kryetarin dhe të gjithë fermerët, se është një ndihmës shumë e mirë për fermerët, sado kudo na kanë ndihmuar me pajisjet me rifreskimin e pajisjeve për makinat bujqësore. Punu janë orat mirë janë të punu, faleminderit se për juve që na keni shkep, makina e shka duhet për të, shumë faleminderit. Tu punuat të ka mirë, nuk ka të ka që të punuat nuk ka. Ku jam i prelinës ma gjerëve, po punoj ka pak, hale, hale. Ka pak, po unë, shumë me bo, ka pak po punoj na. Ta shti ma letë shumë kushtë, ta shma letë, asë nuk mi prashit, mi veç pi stërpik, mi. Asë mi prashit edhe mi bojt pis maqinat, këndollë ku bojat, të nga bërë për ta bjenë. Nga kjo drejturi së shpejti do të ketë edhe tjetër thirrje publike për të subvencionuar fermerët e tjera lëmive.